Internet me shpejtësi 3G në Vodafone Club. Me paketën javore të Vodafone Club për vetëm 300 lek, përfitoni 1000 minuta dhe 200 SMS brenda grupit, si dhe 50 MB internet. Vodafone Club, komuniteti numër 1 në Shqipëri. Power to you, Vodafone. Universiteti Kristal. Vendi ku mund të bëheni inxhinier elektronik, politikan, jurist. Ky është vendi ku mund të bëheni infermier, farmacist, stomatolog. Ky është vendi ku realizoni pasionin tuaj. Ky është vendi me të gjitha komoditetet. Ky është vendi. Merrni informacione të shpejta. Ky është vendi. Katër kampuse, Tiranë. Edhe ky. Fier. Edhe ky. Kod. Edhe ky. Kukës. Ky është vendi ku diplomoheni në bachelor, master i shkencave dhe profesional. Universiteti Kristal, kristalizo suksesin.